parë jam shumë krenor për debutimin e Fanel në Tirana, në debutimin oficial. Edhe në onrat më të mira në kam pak si skenare, me lutë këtu në stadionin Fadil Vokre, me një fitore në fund. Po fakti që luajta mbroj si majt, kam folë edhe me trenerin, kam tregu që mund nuk më pengon çfarë do pozicioni që më më ndihmoi ekipës, jam i gatshëm të luaj. Edhe pse kam luajtur që gatë se 2 vjet të gjys si mbroj si majt, kam luajtur 1 luaj apo 2 në karrierë. Po isha i gatshëm, isha gati dhe me ndihmën e gjithë ekipës që më kanë folë, më kanë ndihmuar gjithë para lojës, më kanë motivuar dhe besoj që i arritëm qëllimet me një fitore. Dhe trenerit tha fjalë të mira për ty, do kishë i gatshëm sërish për ndeshën dhe Greqisë, varësish prej pozicionit dhe ku do të kërkohet me u paraqitë dhe në këtë takim? Po, 100%, varësish s'ka problem pozicionit, do jemi gatshëm. Tani është koha me rikuperu pak, edhe mas 2 apo 3 dite, po 3 dite që kom në Greqi, besoj që kam e qeni loj shumë e vështirë, po besojmë në fitore atje. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.